Rudina Ajdari paralajmëron ndryshimin e madh. Betejën time do ta çojë deri në fund. Deputetja Rudina Ajdari me tonë të ashpra u shpreh se qytetarët shqiptar kanë nevojë për ndryshim të sistemit. Ajdari u bën thirrje qytetarëve të bashkohen në këtë betejë të saj. Qytetarët shqiptar duhet të kuptojnë që ky këshill politik nuk është një format që diskutohet se çfarë thon kryetarët e partive, po diskutojnë mandatet e çdo antari të këshillit politik. Pra, çfarë mundësish kanë ata të negociojnë? Momentin që diskutohet për sistemin zgjedhor, këta i shkelin syrin njëri tjetrit. Diskutojnë çështje pa asnjë rëndësi për qytetarët shqiptar. Nuk i kushtojnë rëndësi se si do të bëhet një garë drejt. Kryetarët e partive kanë 30 vjet që qëndrojnë në pushtet dhe ulën në tryeza për të ndarë sapet. Çfarë po kërkojnë unë sot? Do të vazhdoj betejën për ndryshimin e sistemit. Besoj fort që në këtë vend nuk ka dy gjëra. Nuk ka as liri dhe demokraci. Kam ardhur për dy parime në Shqipëri, për të forcuar lirin dhe demokracin. Kemi një pushtetar në krye të vendit që nuk lëshon pe. Betejën time do ta çoj deri në fund. Qytetarët shqiptare duan këtë betejë. I bëj thirrje qytetarëve të më mbështesin në këtë betejë. Ndryshe do të ngeli në duart e këtyre njerëzve që kanë dëshirë vetëm interesin partiak, ka thënë Ajdari për mediat pas mbledhjes së këshillit politik.